Mirë mbrëma gjithëve, shumë knaqësi që po takohemi, po beslidhemi si thush në këtë tribun online të organizuar nga Lëvizja Vendosje. Mirë mbrëma edhe për gjithë ata cilë përna shojnë live në faqen e Lëvizjes Vendosje në Facebook dhe në të tjera faqe, platforma online të cilat po e bëjnë share këtë video link. Është një tribun online organizuar nga Lëvizja Vendosje, me rastin e përvjetorit të kuvendit të lejës së 2 marsit të vitit 1424. Sonte me ne për të diskutu për përvjetorin e këti kuvendi është Ilaz Shehu, Zotri Pëllum Gjufi, Hasan Belos, Albolina Agjiu, Avni Dehari, Enes Sulistarova, unë Durim Abdullahu dhe Zotri Albin Kurti. Dodoja tanis fillimisht me zotri Ilaz Sheun, kandidat i levizjes i përkrau nga levizja vetëvendosje për i qarku të lejës për kuvendin e Republikës e Shqipëris. Ideja beslidhjes si formacion bashkuas dhe emancipuas është titulli i asoj që do të na prezentoj Ilazi. Zotri Sheu, fjala është për juve. Mbrëmë dhe faleminderit për fjallën. Tani, unë fillimin faktikisht e kam pak sa të vështirë, sepse më paraprin një farë mënyrë një datë shumë e madhe, një ngjarje historike e cila festohet sot, siç është 2 marsi i vitit 1424, dhe për derisa unë gjendem në pozicion të tillë, aq më tepër që të flasë shkurtimisht e kam pak sa të vështirë ta specifikoj temën time, mirë po si që thatë dhe ju jam kufizuar pikërisht e ky lloj formacioni që e ka origjinën në këtë datë, i cili njëkohësisht operon si formacion bashkues, po edhe si një lloj formacioni emancipues. Do më thënë, kur unë paraqes këto dy boshte, këto dy aspekte të kësaj date, kësaj historie, një farë mënyre duat paraqes vërtet edhe një lloj ndarje më dysh të historisë shqiptarve që e ka fillesën pikërisht të kjo datë. Do më thënë, para beslidhjes, vërtet kemi pasur të bëjmë me një formacion të shpërndar principatash, një lloj formacioni më tepër efemer, qoftë në kuptimin politik, po qoftë edhe në një aspekt ushtarak, i cili ishte kundërthënie me vetën her pas here, sepse principatat, siç e dim, ishin problematike mes vete, nuk kishte asnjëherë një lloj koherence përbashkuese, e cila vërtet do të funksiononte si një trup i tërë, një lloj trupi politik dhe ushtarak në të njëjtën kohë. Prandaj aspekti i parë që unë duhet paraqes është aspekti bashkues i këtyre forcave, aspekt bashkues i forcave ushtarake, po dhe politike, i cili ka të bëjë vërtet në një lloj konservimi në planin e brendshëm të kësaj mbledhje apo të këtij kuvendi që ndodh në këtë datë historike. Ky është aspekti i parë, pastaj aspekti i dytë është vërtet një formë e cila një lloj forme bashkuese e cila pastaj do dita te kaloj veten edhe në një plan ndërballkanik. Pra në planin e brendshëm, për herë të parë kemi të bëjmë me bashkim forcash në formë unitare, në formë solide, dhe në planin e jashtëm, në një aspekt ndërballkanik, është, besoj, po t'i referohemi historisë, besoj është i pari kuvend i tillë i cili ndodhë në hapësirën e Ballkanit. Madje kjo datë situash i paraprin edhe shtetit modern të përfytyruar qoftë nga filozofët si që ishin Machiavelli, Hobbesi e kështu me radhë. Pra ideja e beslidhjes shqiptare ishte në vedete ose përmbante në vedete një kund
ose një mesazh vërtet inovator në kuptimin e shtetit modern. Pra, një shteti i cili koncentron të gjitha forcat e veta politike dhe ushtarake. Ky bashkim pastaj është parë në shumë aspekte, është parë edhe në raport me figurën e Skënderbeut, pra cili është raporti midis kuvendit dhe figurës së Skënderbeut, a mos ndoshta vetë figura e Skënderbeut është si thua produkt fabrikim i kuvendit Beslidhjes, dhe se si një farë mënyre ky bashkim i princerve të ndryshëm prodhoi një udhëheqës i cili përkonte me një identitet kombëtar. Do të thonë, unë e shoh personalisht këtë datën e Beslidhjes së Lezhës si një datë monumentale, një datë e cila nuk është e mbyllur në vetvete, pavarësisht se ka pas edhe debate, ka pas polemika nëse figura e Skënderbeut duhet të mitizohet apo duhet ta nxjerrim nga arkivat për t'i lënë një lloj personifikimi aktual e kështu me radhë. Mirë po, unë nuk besoj të këto qasjet linare të historisë, ndoshta edhe prej formimit tim në filozofi, kërkoj vërtet që nga një ngjarje të përcjell ose të kërkoj origjinën e vlerës e cila përcillet pastaj edhe në të tashmen. Origjina dhe vlera e kësaj ngjarje për mendimin tim korrespondon nikosisht me veprimin politik, i cili nuk është vetëm fjala, por është edhe akti vetvete. Do të thonë, kuvendi i Lezhës një farë mënyrë është edhe një skenë politike. Një skenë politike ku përballen personazhe të ndryshëm, të cilët marrin edhe fjalën dhe fjala do t'i përkojë vërtet një veprim i caktuar. Kur i referohemi Skënderbeu i pas Beslidhjes ose pas ngjarjes madhe të Beslidhjes është jo vetëm bërë si bëmave të mëdha, bërë si luftrave të mëdha që kishin ndodhur tashmë para Beslidhjes. Kishte pasur tentativa të tjera që të bashkoheshin. Por ky bëmës i bëmave të mëdha, në fakt ishte edhe folës i fjalëve të mëdha. Në farë mënyre fjala dhe bëmat e tij përkonin ose korrespondonin tek figura e këtij te kjo figurë monumentale e cila ngelet në histori dhe ne kërkojmë ta interpretojmë në mënyra të ndryshme. Kështu që unë në një farë mënyre e shoh Beslidhjen e Lezhës jo vetëm si një datë monumentale e cila duhet i referohet, duhet ngelet në arkivat e plurosura, por një datë e cila duhet të riaktualizohet, duhet të ripërfytyrohet dhe duhet nxirret nga errësira e historisë që ne ta mundsojmë një farë mënyre veprimin politik edhe në të tashmen, gjithë duke ju referuar së ardhmes. Prandaj një Beslidhje e përsëritur do të ishte vërtet një riaktualizim i veprimit politik të kahershëm që kërkon të bëhet sërish dhe të përmbushet në rrethana të tjera, por me qëllimin e njëjtë. Faleminderit. Faleminderit shumë, zotri Sheu. Pas jush është rova për profesor Pëllum Gjufin, historian, medjevist, autori një varg librash, si po përmendëm të disa për tyre, Dilema të Orbrit, nga paleologët të muzokajt, Orbrit e Jonit dhe së fundi Skënderbeu, ideja dhe ndërtimi shtetit është një studim i profesor Gjufit pikrisht për figurën e Skënderbeut, po këtë titull mbon edhe
fjale ti sonte dhe të gjithë fjale është priva. Faleminderit, edhe njëherë duat them se jam vërtet i nderuar që ftohem të marë pjesë në këtë bashkëbisedë me temë historike. E konsideroj diçka shumë pozitive për lëvizjen vendosja, këtë kujdes që tregon ndaj historisë, jo sepse unë si historian, si thuash më përgdhelet sedar për historiani kur dëgjoj të flitet dhe të vlerësohet historia, por historia ka një rol vërtet të madh për formimin qytetar, për qytetarëve të thjesht, që shpeshherë, siç e dim, harrojnë dhe nuk dinë se kur është bërë lidhja e Prizrenit apo kur është ngritur flamuri në Vlorë. Por edhe për politikanët historia është shumë e rëndësishme, sepse historia, si thuash, paracakton edhe drejtime, sidomos në politikë në jashme, për ndryshe do të sajoheshin miqësira, alianca strategjike të themi me faktor politik të cilët, me të cilët historia e kompleksur Shqipërinë në një mënyrë të caktuar, do të thosha dhe jo, miqësore. Në këtë drejtim, më vjen në mendje shprehja e shumë e bukur George Orwellit, kur thotë që ai që njeh të shkuarën, zotëron të ardhmen. Është një shprehje jashtëzakonisht e bukur që unë e përmend jo për herë të parë me këtë rast. Tani, për sa i përket raportit Skënderbeut me shtetin, që është një gjë shumë e rëndësishme, do të thosha, sepse në përfrytërimin popullor, Skënderbeu kapet si një luftëtar, si një strateg i ashpër, duke pasur parasysh edhe aktorin e filmit të famshëm Skënderbeu, apo si thua se ca realizime në artin tonë, në skulptur, në piktur, ku Skënderbeu paraqitet si një figura e një luftëtari të mprehtë, me fytyrë të mprehtë, me një qëndrim të ashpër. Por çuditërisht në shumë nga portretet që ne njohim Skënderbeut dhe që sot ndodhen në galeri të ndryshme të vendeve të ndryshme të botës, nëpër kështjella të vendeve të ndryshme të Evropës, Skënderbeu paraqitet si një burrë i mençur, i qetë, i veshur me rroba civile apo jo, dhe që nga e cila duket sikur ketë bësh jo aq shumë një luftëtar sesa një mendimtar. Dhe këtë aspekt marr shkas nga kjo për të kapur pikërisht Skënderbeun si një ideator dhe realizues i shtetit mesjetar shqiptar. Ka qenë një obsesion gjy Skënderbeut faktikisht për të ndërtuar një shtet mesjetar. Një shtet mesjetar sigurisht jemi në mesjet që do të ishte një mbretëri. Një mbretëri, Shqipëria kishte patur dhe përpara principata të ndryshme, ndonjëra edhe shumë e suksesshme, siç që ajo e Balshajve apo ajo e Topijave në shekullin e 14, por ishin gjithsesi principata jetë shkurtra dhe të cilat nuk patën një rrezatim si thua mbar po them mbar shqiptar. Skënderbeu kishte këtë ide që të ndërtonte një shtet dhe kapi një moment shumë interesant kur Shqipëria mori një rol geostrategjik të veçantë, një rol të jashtëzakonisht interesant në vitet 40 të shekullit 15, kur turqit osman mbasi tentuan që të çajnë drejt Evropës qendrore, drejt Vienës nëpërmjet Danubit, dhe dështuan sepse doli një fuqi goxha e konsoliduar siç ishte mbretëria hungareze me Janosh Hunjadin, siç dihet. Atëre pritej që do ktheheshin nga perëndimi, si thua, të kapnin Adriatikut në mënyrë që nga portet e Adriatikut të hidheshin në Itali dhe prej andaj pasaj të kapnin Europën. Këtë moment e kapi Skënderbeu pikërisht në vitin 1443, kur u kthye në Shqipëri dhe filloi ndërtimin praktikisht të shtetit shqiptar. Akti i parë ishte ai që edhe kolegu parafolës e zuringoi, pra në 2 mars vitit 1444 u bë lidhja e Lezhës
në cilën Skënderbeu tentoi që të bashkojë sa më shumë princë shqiptar në funksion të kësaj sfide të madhe që ishte qendresa e madhe kundër invazionit osman, nëpërmjet të cilës do të rritej roli i Shqipërisë, do evidentohej Shqipëria dhe Shqipëria do bëhej në një farë mënyre një qendër e rëndësishme në ngjarjet, po themi botërore, se bota ajo ishte në atë kohë. Realisht Skënderbeu ja arriti kësaj. Ja arriti të krijojë një territor, të tani një territor i cili ishte territor i lirë. Sigurisht nuk arriti, ai tentoi të pushtoi edhe Tivarin, të marrë edhe Tivarin në veri, të marrë Shkodrën, të cilat i kishte Venediku edhe Drishtin, të tentoi të marrë dhe Beratin në jug dhe të shtrihej akoma më në jug, të merrte edhe Vlorën, por nuk e arriti. Por koncepti ishte ky dhe në një farë mënyre i arriti. Ajo që ai arriti të ndërtoi, pra shteti i tij mesjetar, kryente funksionet kryesore të një shteti mesjetar, pra funksionin e mbrojtjes, që e kreu më së miri, apo jo, funksionin e luftës, që ishte edhe më kryesori, funksionin e lidhjeve me jashtë, politika e jashtme, themi, Skënderbeu ndërtoi vërtet një politikë të jashtme, dhe një grup, një korpus ambasadorësh, vetëm të mendosh çfarë ambasadorësh kishte Skënderbeu, duke filluar nga Pal Ëngjëlli, dhe tek Gjergj Pelini i manastirit Shën Mëris Rotecit, afër Tivarit, apo Martin Muzaka nga zona e Beratit, apo Peshkopi Stefan i Krujës, apo Gjon Gazuli, apo jo, të gjithë këto ishin figura vërtet erudite, të cilët Skënderbeu niste për misione të ndryshme, pa përjashtuar edhe rolin e tij sovranë si kryetar i shtetit, po them, apo jo, dhe letrat e shumta, këmbimet e ndryshme, por dhe kontaktet direkte që ai ka pasur me shtetar të ndryshëm, kryesor duke filluar nga papët e Romës, duke përfunduar pasaj të mbretërit e Napolit apo tek regjentët e Republikës së Raguzës. Pra, edhe ky funksion u krye nga në Suazën e shtetit të Skënderbeut. Funksioni tjetër ekonomik shumë i rëndësishëm. Nuk është folur ndoshta shumë, por pavarësisht se ato 25 vjet që sundoi Skënderbeu ishte një situatë lufte dhe ekonomia ishte kryesisht një ekonomi lufte. Pra ne kemi dokumentat shumëta ku Skënderbeu importonte që nga anijet deri te armët, te bombardat, te armët e ndryshme nga vende të ndryshme, të cilat i blende pikërisht me të hollat që nxirrte nga shitja e që tradicionalisht dilnin nga trevat shqiptare, siç ishte shitja e grurit apo e kripës, pa të cilat nuk mbijetonin dot duke filluar që nga Raguza apo dhe shumë nga qytetet e Dalmacisë, madje edhe Venediku importonte mandra tilla dhe të tilla fonde që ajo që merrte nga një aktivitet i tillë i në formë paraje, pasa i depozitonte edhe në banka, në bankat e Raguzës, njithën disa banka, po themi, ku Skënderbeu kishte fondet e tia të cilat i përdorte për nevojat e qeverisjes dhe të shtetit të ti. Ka pasur një debat të madh që u hap dhe së fundi nga historiani Oliverius Schmidt, po është një debat i vjetër, do të thosha që nga shekulli 18 që u hap me historianin e madh anglez Edward Gibbon, po të cilët e kam parë Skënderbeun si një luftëtar i vetmuar, i shoqëruar nga një grup njerëzish besnik të tij, të cilët dolën të luftojnë kundër turqëve jo për ideal, jo për të krijuar një shtet, jo për liri, por për të bërë plaçk ose për të bërë lavdi ose për të marrë hak për ndonjë qef mbetje që kishin nga turqit. Domethënë banalizimi i tillë i historisë dhe të vjen keq, mirë kur themi Gibonin shekullin 18 nuk njifte dokumentacionin, nuk e njifte as vetë Skënderbeun, por kur në të njëjtat pozita bie edhe një historiani përndryshe i shquar dhe i merituar në për çështjet shqiptare të historisë mesjetës, kjo natyrisht lë
gojën e hidhur. Po për fat mirë ka dhe historian aktual të huaj, të cilët kanë mendime krejt ndryshme. Do citoj Kenneth Seton, një emër jashtëzakonisht, një historiani që e njeh dokumentacionin e historisë mesjetare jo të Shqipërisë vetëm, por gjithë botës mesjetare dhe adriatike, i cili dua ta citoj dhe mbet kefi ta citoj, sepse i jep thelbin e Skënderbeut dhe të sfidës që ai përballoi. Dhe thot Seton që Skënderbeu ishte jo vetëm njëri ndër ushtarakat më të mëdhenj të shekullit 15. Ai ishte gjithashtu një politikan realist. Historianët që kanë studiuar burime dokumentare që lidhen me veprimtarinë e heroit gjejnë prova të pakundërshtueshme për qartësinë e vizionit të tij. Ai kishte një ide të qartë se cila duhet të ishte marrëdhënia e tij me turqit. Me ta vetëm duhej luftuar, duke bërë edhe paqe nëse është e mundur, por kjo vetëm për të fituar kohë për të përgatitur më mirë betejën e radhës. Ambicia politike e Skënderbeut kufizohej te Shqipëria, ku ai u përpoq të ndërtonte një shtet të centralizuar, duke i shkëputur nga bastionet e tyre në malet krerët e vendit që luftonin me njëri tjetrin. Edhe këta, si malësor që ishin krerët pra e vendit, kishin konceptin e tyre të lirisë dhe në emër të asaj lloj lirie i kërkuan shpeshherë sultanit t'i ndihmonte kundër tiranisë në thonjza të Skënderbeut. Por ekzistonte një ndryshim i madh midis këtyre dy koncepteve shqiptare të lirisë. Ndërsa krerët feudal i kthenin syt me nostalgji nga një shkuar kaotike, Skënderbeu synonte krijimin e një shteti të centralizuar. Më duket se me këtë frazë do të mund të ta mbyllja këtë referim fare të shkurtër, unë faktisht isha përgatitur për diçka më të gjerë, për sa i përket pikërisht raportit të Skënderbeut, djeltasia e Skënderbeut, me idenë e shtetit dhe me realizimin e shtetit mesjetar shqiptar. Faleminderit. Faleminderit shumë, profesor Plum. Në fakt, prej se është paralajmëruar gjatë ditës kjo tribunë, të paktën duke po arritur në tim si moderator, ka dërguar shumë pyetje duke ju referu një debate disi të qëndetëshëm që është hopë nga dje e është vazhdu shumë sëndë në Kosovë, besoj se keni parë në përjetët sociale veçanërisht, që është diskutu shumë për kuvendin e lezhës, specifikisht kishte shumë kërkesa se tuj që ju personalisht si profesionist, si studiu, si kushës, si medjevist, që ushtrojmë pyetjen nëse, po e bëjmë kështu trash, si që ushtru pyetja edhe në sferën publike, a fliste Skënderbeu Shqip, dhe ishte Shqipja, gjuha e kuvendit lezhës. Gjithmonë duke kërku falje, se tur që po transportoj një debat të shtrum në këtë formë, ka që trash këtu në këtë tribunë. Kjo është një pyetje më bëhet tani, që të përgjigjem tani, apo? Po, duke ju kërku që të mos interferojmë shumë të koha e falësve tjerë. Po, pa tjetër shumë, pa dyshim që Skënderbeu dhe të gjitha ta gjë, duke përfshirë dhe Stefan Cernojevićin, që e ne e quajmë Cernojević, pa i që Gjurashi, mbi emri i Cernojevićve, deri në fillimet e shekullit 15, që Gjurashi, dali si Gjurash, dhe përcaktohen nga burimet qoftë raguzane, qoftë veneciane, si albanenses, Gjurashët, Cernojevićet, pra ishin shqiptarë. Të gjithë flisnin Shqip, pa dyshim. Skënderbeu vetë fliste Shqipen në mënyrë perfekte si shqiptar që ishte. Skënderbeu njifte dhe gjuhë huaj dhe burimet flasin që Skënderbeu fliste gjuhën, po themi, ndërkombëtare të kohës që ishte italishtja, e fliste në mënyrë të shkëlqyer, madje në mënyrë elegante, thot një dokument venecian, e flet italishte në mënyrë elegante, do më thë nuk e fliste një gjuhë të mësuar këshu me ashtu, po e fliste duket që ishte mësuar me një mësues. Por, natyrisht, Shqipja ishte gjuhë e ti. Jo vetëm Shqipja, dhe po i këthem historisë, po Skënderbeu është personaliteti i parë i historisë shqiptare, i cili jep shenjat të qarta të një dhe të dije kombëtare. Shikoni, para ti, po marrë një shembull, ka qenë Kaltopia. Kaltopia, mburej që ishte me gjak francez, e kishte për qef që të ishte me gjak francez. Kaltopia ishte nga Shqipëria e mes me shqiptar pa dyshim, por e kishte dhe princër të tjerë e kishin të që të reklamonin lidhjet
okazionale që mund kishin, po themi me dinasti të huaja. Kaltopia, baba i ti, Andrea, kishte rëmbyrë dikur një princes franceze që ishte nisur për të martuar me dikë tjetër, u martua, e rëmbe, u martua me të, lindi Kaltopia, dhe Kaltopia tani mburi që ishte me gjak francez. Çfarë ndodh me Skënderbeu? Përkundrazi, Skënderbeu e thot shqeto që ishte shqiptar, të tjerët e deklarojnë venecianët, papët e Romës, mbretërit e Hungarisë, mbretërit e Francës, si shqiptar, madje duke i dhënë në një tipar prej shqiptari, shqiptar kokfort, në njëri i jep edhe këtë, i jep edhe këtë karakteristik, por Skënderbeu në një letër që i dërgon princit të Tarentit, Giovanni Orsinit, në vitin 1461, pati një polemik të ashpër me të, ka një mrekulli, sepse ai i thot që ti mos hajde me ushtri të ndihmosh mbretin e Napolit, që ishte kundështari i Orsinit. Se po vjen kot, thot, më mirë bashkohu me ne kundër mbretit të Napolit, që ishte aleat i Skënderbeut, sepse në fund fundit mbreti i Francës, i cili është miku jon, që na mbështet, është më katolik i thot se sa mbreti i Napolit. Dhe Skënderbeu, i përgjigjet. Është dhe ideja e tij e fesë e Skënderbeut. I thotë, "Çiko, katolikë dhe të krishterë janë të gjithë nga momenti që pagzohen. Jemi një lloj, thotë, nuk ka më katolik dhe më shumë i krishterë dhe më pak i krishterë. Problemi është që mbreti i Napolit mua më ndihmon kundër turqëve. Dhe për mua ai është miku dhe aleati im, se më ndihmon. Pra koncepti krejt laik që kishte Skënderbeu për fen, pra feja shërben nga momenti që ndihmon apo jo faktet laike, siç ishte lufta kundër turqëve. Dhe nga ana tjetër i thotë, ti më thua që mos vi sepse do mundem nga juve, domethënë nga kundërshtarët e mbretit të Napolit. Jo, thotë, sepse në qoftë se kronikat nuk më gabojnë, thotë, kronikat tona, ne jemi pasardhës të ati Piros, tha, që dikur, tha, erdi në Itali dhe ja u tregoj qefin, po e them me fjalë këshu, shkur, ja u tregoj. Do me thene, mante veden pasardhës të Piros, kjo tregon një për një ndërgjegje dhe dije komtare të mbështetur në fakte dhe në personaje historike. Kjo është ere par të paktën me sa di unë që ndodhë. Pasaj të gjithë shqiptarët, që erdhën më pas, në shekullin e 16, 17, 18, bën Skënderbeun si të thuash simbol dhe strumbullar të ndërgjegjes kombëtare. Po vetë Skënderbeu na ka paraprirë ne të gjithë duke gjetur një Piron e Epirit si një prototip, si të thuash, të vetin dhe të gjithë shqiptarëve. Ndreu, falënderit shumë për këtë përgjigje, profesor Gjufi. Fjallën tani e japë Hasan Bellës, historian, pedagog, kërkues shkencor në Institutin e Historisë pranë në Akademisë Studimeve Albanologjike. Fjallimi ti ka titullin përdorimi figurës së Skënderbeut si simbol i bashkimit kombëtar në vitet e mbretërisë shqiptare. Profesor Bellës, fjallë është juaj. Ju lutëm ndizën e mikrofon. Profesor? I lutëm vetëm ndërzën e mikrofonin, sepse nuk ju dëgjojmë. Profesor Hasan. Po, po. Tani është një, ju dëgjojmë. Linkurdi. Kuvendi i Lezë Skënderbeut i shërbyen rilindasve dhe më pas kundër armikut e mbi të gjitha krijimin e shtetit 12 e sidomos pas konsolidimit të shtetit shqiptar që do të kulmojë me vitet e monarkisë së mbretit Zogu i parë, figura Skënderbeut dhe kuvendi i Lezhës do të gjejë përdorim simbolik në funksion të këtij projekti, ashtu siç ne sot po zhvillojmë këtë takim jubilar për shkak të aspiratave kombëtare ende të papërmbushura siç duhet. Më 1 shtator të vitit 1928, deputetët e mbledhur për të ndryshuar kushtetutën dhe formën e regjimit nga republika në monarki vendosën të jepnin presidentit të asaj kohe, Ahmet Zogut, një herëz i dy tituj, Zogu i parë mbreti shqiptarëve, por edhe Skënderbeu i tretë.
Në është folur gjere gjatë për arsyen pse ajo shpall mbreti shqiptarve dhe jo mbreti Shqipërisë, pak është folur për titullin e tij të dytë, Skënderbeu i tretë, titull nga i cili ai do të hiqte shpejt dorë. E megjithatë, shtypi i huaj si vëzhguesi holl nuk do ta lindte pa komentuar edhe një ngjarje të tillë. Madje më të shqetësuar nga të gjithë, ashtu si sot me fitoren e zotit Albin Kurti në Kosovë, ishte shtypi Beogradit. Sipas gazetës Politika të datës 15 tetor të vitit 1928, parashikohet që mbreti Zog të kurorëzohej në Kruaj me datën 28 nëntor, një datë e cila simbolizonte shpallën e pavarësisë, por edhe ngritjen e flamurit të Skënderbeut. Sipas një gazete austriake, drejt Vienës ishte nisur një përfaqësues i shtetit shqiptar për t'u lutur qeverisë austriake t'i huazonte për krenarën dhe shpatën e Skënderbeut, që ruhej në Muzeumin e Arteve Historike, në koleksionin e mrekullueshëm të armaturave dhe armëve të lashta mbledhur nga Habsburgët. Për realizimin e këtij objektivi, Zogu ishte i gatshëm të jepte, sipas kësaj gazete, një sasi shumë të madhe të hollash për të marrë në zotrim këto objekte të çmueshme. Sikurse vihet re, edhe nga citimi më sipër, duket qartë se Ahmet Zogu e ka shtyrë me 4 muaj afatin e kurorëzimit të tij, duke sakrifikuar datën simbol të 28 nëntorit. Me siguri, duhet ta ketë kuptuar se realizimi i kërkesës së tij për të huazuar armët e Skënderbeut kërkon të kohë dhe garanci më të mëdha se vetë shuma e parave që do të vijeshin në dispozicion, garanci ndoshtë atë të karakterit politik, kur afrimi që ai po bënte me Italinë nuk ishte si të shihej me sy të mirë nga Vjena zyrtare. Megjithatë, ai këmbgul në kërkesën e vet. Domosdo, mbreti i parë i Shqipërisë shkruan një gazetë tjetër, duke marrë emrin Skënderbeu i tretë si pasues fiktiv i heroit të famshëm kombëtar shqiptar, mendon t'i shtoj kurorës së tij më shumë drejtim, më shumë shkëlqim, të paktën për popullin shqiptar, sepse titulli Zogu i parë nuk shpreh asgjë, kurse titulli Skënderbeu, kjo po, tingëllon fuqishëm, ndrit dhe të kujton bëma luftrash të shkëlqyera, heroizëm të paepur, patriotizëm të lartë. Më në fund, çka i bënte interesant titullit Zogu i parë mbreti shqiptarëve dhe Skënderbeu i tretë, ishte shpallja njëkohësisht e nënës së tij, Sadie Toptanit, me titullin Nëna Mbretresh. Lartohej kështu familja fisnike shqiptare Toptani, për të cilën thuaj se pinjon dhe saj ishin pasardhës të topijave të kohës Skënderbeut. Një vend të rëndësishëm, figura Skënderbeut gjatë viteve të monarkisë do të zërë edhe në simbolikën e shtetit shqiptar. Kjo do të pasqyrohet në vetë stemën, flamurin, kartmonedhat, pullat postare e tjerë, duke evokuar kështu kohrat e lavdishme dhe nevojën e bashkimit të gjithë shqiptarëve, në funksion të interesave të tyre për ndërtimin e një shteti të fortë për të bërë ballë sfidave të kohës. Prandaj, edhe mua personalisht, më duket se edhe ky takim nuk ka për synim asnjë objektiv tjetër veçse bashkimin e zërave dhe ndërgjigjes kombëtare për të ndryshuar realitetet nga të dy anët e kufive tan politik. Duke juruar edhe një herë suksesin në punën tuaj, nuk më mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj përzemërsisht dhe t'ju uroj zotit Albin Kurti të punoj me dinjitet, për kushtim dhe të ketë rezultate të larta, me qëllim që ta meritoj në mënyrë simbolike titullin Skënderbeu i 4. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, profesor Dallës. Nuk e di në ndërkohë na është bashkuar Albulena Aziu, nuk e di nëse është ende online. Po, durim, faleminderit. Ah, okay. Faleminderit shumë Albulena. Atë fjala është për Albulena Aziu, deputetën kuvendin e Kosovës, si ish-ministre drejtësisë. Nevoja për një beslidhje kombëtare kundër korrupsionit të përdrejtësi është titulli i fjalës soj. Zonja Aziu, ju lutem. Faleminderit shumë Durim që po e moderon dhe adreson këtë konferencë, është besoj shumë e rëndësishme. Pa dyshim që trajtimi i çështjes shqiptare nga këndvështrimi i ndikimit të saj nga niveli i qeverisjes së pushteteve dhe pjesëmarrjes së shqiptarëve në vendimmarrje në hapësirat shqiptare është shumë i rëndësishëm për të kuptuar më drejt apo më mirë si ecjen, po ashtu edhe ngecjen e shqiptarëve në rajon. Problematizimi dhe ndërkombëtarizimi i çështjes shqiptare nga ky aspekt ka filluar që me shembjen e murit të Berlinit, që konsiderohet si fillimi i rënjes së diktaturave dhe fillimi i pluralizmit dhe demokracisë në shtetet ku shqiptarët jetonin të ndarë. Që nga ajo kohë dhe deri më sot ka ndodhur shumë zhvillime drastike, duke filluar nga ndryshimet në sistemin politik në Shqipëri e deri tek shpërbërja Jugosllavisë dhe luftrave për çlirim dhe të drejta në Kosovë, Maqedonisë dhe Preshev, Medvegje, Bujanot.
për arsye kohe dhe për qenë më pranë aktualitetit, do trajtoj periudhën pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës deri në ditët e sotme, dhe mundësitë që kemi përpara për të krijuar, si më thënë, një lloj tjetër të politikë bërjes që duhet të ketë në fokus çështjen e drejtësisë nga këndvështrimi të drejtave dhe nga këndvështrimi i qeverisë së mirë. Pra, është e dobishme, e tashmë edhe e domosdoshme që beslidhjen ta zbërthejmë kudo, në secilin sektor. Beslidhja duhet jetë frymëzim i vazhdueshëm në angazhimin ton politik, por edhe në angazhimin ton institucional. Simbolikisht është si triumf i së mirës përballë së keqes, i vullnetit përballë nënshtrimit, i lirisë përballë okupimit, i drejtësisë përballë padrejtësisë, i barazisë përballë diskriminimit, e i shtetit të së drejtës përballë krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në këtë kuptim, por jo vetëm, beslidhja është një ngjarje e përhershme, asnjëherë e përfunduar. Vetëm kështu ecja jon do të jetë progresiste. Është dëshmi po ashtu edhe historike, siç e dim, se të bashkuar mund t'ja dalim. Kështu të bashkuar duhet jemi edhe për drejtësi, edhe për shtetës së drejtës, edhe për barazi, e kundërshtypjes së diskriminimit, krimit dhe korrupsionit. Rrugtimi politik i Shqipërisë dhe Kosovës ka qenë determinus edhe për shqiptarët e viseve të tjera të Ballkanit. Problemet që kanë përcjellur qeveritë në Shqipëri dhe Kosovë mund të jenë arsye kryesore se pse të dy vendet sot ende nuk janë të zhvilluara, madje me shumë probleme, sepse duke që interesi qeverive të dyja vendeve nuk ka qenë zhvillimi dhe drejtësia. Për këtë jemi dëshmitarë. Pra ashtu si kur që Shqipëria, si me thënë, ka humbur momentumin e saj për të zhvilluar dhe për qenë faktor vendim marës me rëndësinja në rajon, por edhe më gjerë, edhe Republika e Kosovës ndonë se ishte në fokusin e bashkësisë ndërkombëtare për vite me radhë, qeveritë e saj dhe faktorët politik dështuan ta kapitalizojnë mbështetjen ndërkombëtare me forcim të shtetit dhe institucioneve, duke u vendosur çdo herë më shpesh në fundin e renditjes së vendeve me demokraci të zhvilluar apo pa krime korrupsion. Si rezultat, apo më mirë me thënë, si pasoj kishin figura apo parti të forta që kontrollonin shtete apo institucionet të dobta, andaj edhe fenomeni pak i njohur në fjalorin politik në tërkumtar, a i shtetit të kapur u bë mjaft i njohur si të mos në Kosovë, por jo vetëm. Mungesa institucioneve të forta dhe me integritet, sidomos në sektorin e drejtësisë pashmangshëm që la pasoja edhe në sektorët tjerë, sepse nuk mund të pritej që të kemi sistem të fortë të drejtësisë kur sistemi politik shërbente për grupe apo për parti politike, dhe jo për forcim dhe zhvillim të shtetit dhe demokracisë. Pra pasojat e shteteve dhe institucioneve të dobta në Shqipëri dhe Kosovë i vuajtën edhe shqiptarët në rajon, por edhe ata në diasporë. Pjesëmarrja e vazhdueshme e shqiptarëve në pushtetet dhe qeverisjet në Maqedoninë e Veriut në anën tjetër nuk u përkthye në përmirësim të kushteve dhe trajtim të barabartë të shqiptarëve në Maqedoni. Siç e dim, shqiptarët në Maqedoni mbeten ende të shtypur dhe të diskriminuar sepse nuk ka qenë Kosova dhe Shqipëria për t'i mbrojtur dhe nuk ka qenë opozicione të fuqishme për t'i mbrojtur ata. Kurse përfaqësimi dhe drejtat e shqiptarëve në Maqedoni dhe Serbi u lanë në mëshirën e vet këtyre shteteve duke mos përdorur diplomacin, mekanizma tjerë ndërkombëtar për të siguruar mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve në këto shtete. Pra në njërën anë kishte një bashkëpunim në mes faktorëve politikë shqiptarë në rajon, për mes partive politike, por që ky bashkëpunim më shumë kishte prioritet mirëmbajtjen e pushteteve se sa adresimin e të drejtave të shqiptarëve. Andaj, edhe sot e kësaj dite, nuk ka një platform të qartë se si duhet avancuar ky bashkëpunim dhe bashkëkoordinim brenda faktorit shqiptarë në rajon. Pa dyshim që ndryshimi pritur politik në Kosovë, si që përmend, është shpresë dhe duhet merë si piknisje për një politik të re jo vetëm në ndryshimin e qeverisjes institucioneve të Kosovës, por edhe për një qasje të re në bashkëpunim dhe koordinim me Shqipërinë dhe faktorët politik shqiptarë në rajon, të cilët gjithashtu duhet i përgjigje nevojës për ndryshim për mbajtësor në politikën qeverisje të brendshme dhe të jashtme. Fuqizimi institucioneve të drejtësisë, pavarësia e këtyre institucioneve, luftimi një mend i krimit organizuar dhe korrupsionit si dhe promovimi i qeverisë së mirë duhet të jenë piknisja një bashkëpunimi të ri në fushën e drejtësisë. Duhet të ofrohet mbështetje vazhdueshme përmes mekanizmave shtetërore dhe të shoqërisë civile në përputhje me normat e të drejtës ndërkombëtare dhe interesit kombëtar të shqiptarëve
dhe faktorit politik shqiptar në vende që fshinje ku ata vazhdojnë të shpërfillen apo dhe të diskriminohen. Prandaj, në fund fare, le të jemi bashkë përballë çdo të keqeje që rrezikon apo ngon interesin publik. Ky është mesazhi që na bart historia e Besnjës. Le ta nderojmë edhe si ngjarje, duke kryer detyrat tona së pari, duke përmbushur rolin ton. Në fund të ditës duhet shohim se a janë më mirë shqiptarët, a janë ashtu siç duhet jenë, me perspektivë në vendin e tyre, me drejtësi e barazi, me shtetës së drejtës, e institucione të pavarura, efikase, por edhe në shërbim të qytetarëve të saj. Ju falenderoj. Faleminderit shumë, zonja Aziu. Kam përshtypjen që jo shumë e dinë që propa figurës prej aktivisti politik dhe intelektualit të zotrit Tavni Behari fshihet edhe një autor i një trilogjie për Skënderbeun të titulluar Gjergjat në drita për krenarësh, brenda cilës janë tre vepra, Dragoi, Udhkryqi dhe Flakadanët e Lirisë. Ndërkohë që sonte, zotri Dohari do të na flasë për personalitetin e Skënderbeut dhe botën historike. Kështu është titulli i fjalimit të tij sonte. Zotri Dohari, ju lutëm. Faleminderit. Më lejon e që përgëzoj për tribunën që këni organizuar, për të cilin unë do të përpiqem të paraqes personalitetin e Skënderbeut për vendin që zemë në letërsi, për krenari që na falë për të kaluarën, dhe për përgjësit që na jep të ndartojmë të sotmën dhe të ardhmën dhe për pushtim me qëllim që të bëjmë më të ndryshme dhe më të mirë. Historia e popullit ton është e pasur në personalitete të shquara që kanë lënë vullnet të dukshme në periudha të ndryshme të historisë. Njëra ndër to që shkëlqen mbi të gjitha është figura e kryetërimit të motit të madh Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Ky personalitet i rrallë historisë sonë me bëmat e veta dhe me rolin që ka luajtur në hapësirën kombëtare, ka thyer kufit e dheut dhe ka zënë vend të rëndësishëm në historinë e popujve të ndryshëm të botës. Madje të popujve që kanë pasur perandori, civilizim shumë të lartë dhe histori shumë të pasur. Për rëndësinë e madhe të këtij personaliteti, të gjitha kohërave, padyshim dhe të së ardhmes, bota reale, edhe pse zemërgjer, shpesher është ndjerë ngushtë dhe i kuat drejtuar botës mitologjike që me nderim ja ka hapur dyert dhe ka parafruar krijetimin tonë me Herakliun, me Prometeun dhe me figurat të tjera mitike, me veti gjysmë perëndie ose perëndie. Qëllimi nuk është të flasë për rëndësinë historike të këtij vigani, që në mbar botën i ka shokët të errallë. Për të edhe për rëndësinë e rolit të tij në veprat e shumta historike në Shqip dhe në gjuhë të ndryshme të botës, është shkruar, dendur dhe pareshtur dhe vazhdon të shkruhet. Pra edhe po të doja të sjell diçka re në këtë drejtim, e ndjej veten të pafuqishëm dhe të për të vogël krahas studiuesve të thellë që gjergjit tonë i kanë dhënë vendin e merituar në faqet e historisë kombëtare e botërore. Në këtë shkrim unë i kam dhënë vetes për qëllim të përsjat në shtigje të letërsisë, veçanërisht të letërsisë për të vegjël dhe për të rinj, që të shojmë sa e dërsojmë këtë fesar të pashtashëm kombëtar, sa jemi të ndërgjeqshëm për fuqinë që ka i në formimin e karaktereve të fëmijëve dhe të rinjve tanë, për të cilët kemi nevojë si për bukën e përditshme. Ky qëllim bëhet edhe më fisnik dhe më i domosdoshëm kur kujtojmë se ku mbijnë dërmat e lashtit me trashëgimi historike të denjë e shumë të pasur, për të cilën duhet të jemi krenarë e ndëzhargitët rrugëve të ndryshme për të gjetur zgjidhjen e çështjes kombëtare. Pra të shohim sa e trajtojmë në këtë fush këtë personalitet të veçantë që në çdo kohë e në çdo kthesë historike luan rolin e vepruesit për të prirë me mençuri e me guxim në këtë hapësirë e në këtë realitet ballkanik me shumë të papritura e me rreziqe të mëdha Popujt e civilizuar bëjnë investime të shumta për fëmijët dhe të rinjtë
e tyre, me qenë të bindur se nuk mund të qëndrojnë në rrugën e zgjidhjes së problemeve qofshin ato politike, ekonomike e shoqërore, pa një edukim të shëndosh të brezit të rinj. Dhe kush mund të bëjnë këtë më mirë se arti letrar, që në përmjet petkut artistik, ja del shkëlqyshëm të nxjerr breza të shëndosh të ditur e të guximshëm. Zviceranët, edhe pse kanë shtet të fort në ekonomi dhe në politikë të sukseshme, për të mbrojtur të arriturat e tyre dhe për të dalë aty kusinojnë, i edukojnë fëmijët me libra të shumë të ilustruës, prihero i të cilve është Wilhelm Tell, paçka se nuk është figur historike. Të njëjtën gjë bëjnë edhe anglezët, të cilve ua kemi lakmi për nivelin shoqëror që kanë rritur, që me libra të tilla, me libra të tillë u afrojnë fëmijëve Robin Hoodin, po ashtu një figurë e folklorit të tyre. Mjaftojnë këta dy shembuj për të mos i kujtuar edhe shumë shembuj të popujve të tjerë që bëjnë çmos për edukimin e fëmijëve, të cilët me të drejtë i mbështetin shpresat për mbrojtjen e të arriturave dhe të përparimet më të mëdha. Kse pra ne që kemi nevojë ndoshta edhe më shumë se këta popuj në letërsi, sidomos në letërsinë për të vegjël, nuk e trajtojnë sa duhet figurën e gjeshë Kassiotit, që të kemi një brez të formuar me aftësi të shëndosha për të marrë në mbrojtje të shigmine së kaluarës dhe për të jetësuar idealet kombëtare. Duke i pasur parasysh këto rrethana, edhe unë i kam vënë vetës për qëllim, edhe pse nuk mund të krahasohem me paraardhësit e mi, i përshkangjitem vargu të krijuesve letrar, siç janë Nejm Frashëri, Mitush Kuteli, Haki Sërmili, Skëndër Drini, Ismail Kadare, Gaci Bushaka, Sabri Godo, Odise Grillo, Naum Prifti, Luan Rama e shumë të tjerë, duke botuar në 2017 trilogjin Gjergjat në drita për krenarësh. Për mes petkut artistik në këtë trilogji, jam përpjekur të asjell të rinjve ose qërisht zënzve të klasëve të 7 e të 8 jetën e kryerori ton që nga lindja e deri në ditën e vdekjes më 1468 në Lejsh. Skënderbeu, që më di mars 1424 me beslidhën shqiptare të Lejshës bëri bashkimin politik dhe ushtarak të princeve shqiptar, është njëri ndër personalitetet më të shtuar atë historisë sonë, që përpos dyrëve të artit letrar, ka hapur fuqishëm edhe dyrët e mëllat të botës mitologjike. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, zotri Dohari. Profesore Nisul Sarova, po ashtu është sonte me ne, sociolog, ligjërues në Universitetin e Tiranës, studiues i nacionalizmit dhe autori disa veprave në konformimin të shqiptarët. Skënderbeu, si mit politik, është titulli i tekstit që ai do të na paraqesonte. Profesore Nis, i lutem. Ndezën e mikrofonin, i lutem. Falemderit Dorin, në këtë rastin për të përfundetur përsëri panelin e shquar që është sot bashkë me mua për të folur për këtë ngjarje kaq të madhe se ç'është beslidhja e Lezhës. Meqense pretendimi im ka të bëjë me një lloj me përdorimin e historisë nga në politikë, unë po nis një ngjarje e viteve të fundit. Besoj ju kujtohet që emri Skënderbeut ishte shënuar në armën me cilën terroristi Benton Tarant vrau 10 besimtar musliman në dy xhami të Sadat e Sare në 15 mars të vitit 2019. Emri Skënderbeut qëndronte midis emrave të tjerë që Taranti kishte shkruar mbi armë dhe që përkisin udhëheqëse ushtarak të krishterë që në epokën mesetare kishin gatënjuar mbi ushtrinë ushtare osmane dhe mbilisisht të muslimanëve. Është qartë që Taranti ishte frymëzuar për tyre, dhe shita vetën si një lëfëtar, si një kryshtar i shekullit të 21, që përbronte qëndrimin perëndimor për emigrantëve barbar musliman. Ky shembull ekstrem na shërben për të kuptuar që emri i rojit të kombëtar në të gjatë të rënd
për përfshirën të gjatë rënë, na bën të mendojmë për polisemin e figurës së Rodeut, që nuk ka pushuar së frymëzuari njerëz dhe kolektiv njerëzor në kohë e rrethana të ndryshme. Rreth tij ai krijuar mite, duke e kuptuar mite në mënyrë neutrale, si një ngjarje e të kaluarës që përcen kuptime etike dhe morale, dhe që mbështet në kuptime të caktuara të kolektiveve njerëzore. Pra linë pyetja të këpërdorimi i mitit së Rodeu të shqiptarët. Por për para kësaj duhet thënë që miti politik përdoret për të legitimuar formimin e një shteti, për të ruajtur ekzistencën e një bashkësie politike, edhe në këtë kuptim, së Rodeu është miti kryesor i shqiptarëve, i kombit shqiptarë. Si tillë, ai është trombuar kryesisht për mes shkrimit të rilindjes sonë, dhe të epokave që kanë ardhur pasaj. Sigurisht e historia është një burim kryesor për imiteve politik, por jo është një gjarë historike mund të kthehet në mit. Vetëm rrëfime historike që sigurojnë një domethënie mi përvojën politike të tanishme dhe mi nevojën politike që ka një kolektiv, pra mi detyra që ka përpara një kolektiv politik, mund të funksionoj si mit politik për. Për përmendimin tim, për të formuar mikin e Skënderbeut, mikin kombëtar të shqiptarëve, gjarët vetimtare të historisë së biografisë së tij, i ato të viteve 1423-1424. Në këto vite që ndodhi, braktisja e ushtrisë osmane në Nish, marrja e Krujës, disa kështjellave rreth saj, përhapje kryeminritjes për te zotërimeve të Kastriotëve, dhe kjo gjë sollet do më të shmërën historike që këto vakët të kërëngritit shqiptare të bashkoheshin të një kërëngritje të njësuar dhe vetëm. E cila u realizuar në besritin e lejës në 2 mars 1424. Në epokën e rilindjes dhe më pas, kjo ngjarje, kjo besritje, u pas si përfaqësimi politik i mbarkom në shqiptarë, dhe si epiqendra e një shteti feudal shqiptar. Por edhe si një kujtesë që shqiptarët diku kanë pasur në shtet dhe duhet ta kishin sërish në epokën moderne. Prova e zjarrit e Beskidis ishte betejë e Torviollit, e ndodhur në qershor të 1324, dhe kjo betejë, fitoria shqiptare, fitoria e parë e Beskidis, për mendimin tim, krijoi idenë që qytetarët së bashku janë të pamposhtur. Dhe fitoret e mëpashme ndaj ushtrimeve më të mëdha osmane e përforcuan këtë mit. Mit qytetarët kur bëhen bashkë mund të qëndrojnë ballë një fuqi më të madhe se sa kombi shqiptar. Më pas, largimi disa bujarëve nga Beskidhja, pavarësisht arsyeve historike, dhe rrethanave që historiografia i ka qartësuar. Nuk e cënoj mitin e Skënderbeut dhe të Beskidhjes. Figura e tij, figura e Skënderbeut, u bë vetë kondensimi, vetë përfaqësimi i kombit shqiptar. Për pasoj, ata që u larguan dhe që rrethuan Skënderbeun, u panë si krahtarë dhe kombit shqiptar. Ndërkohë figura bashkose, historike, për dhe të tjera që më pas janë treluar nga rëllinësit apo kërët të tjera shqiptarë, se për shumë Vara Konti ose Mojsi Golemi, fituan një përvijim për të qartë në kujtesën kolektive të shqiptarëve, mbi ta u krijuan vepra të regjime, romane, u krijuan poezi, pra ata së bashkë me Skënderbeun, hynë tek një lloj mitologjie, kombëtare, shqiptarë, nëse më dha shpremi, në këtë formë. Por sërish, mesajë kërësor ka qenë bashkimi shqiptarë, bashkimi, ju gjithë bashkimi, po bashkimi që bazohet e liria dhe mbrojtja e Rodeut. Edhe vetë vdekja e Rodeut, tek krimet e rindjes kombëtare u pa si një shkast për të përcjellë mesajën të shqiptarët bashkohër. Ju kujtoj të poema sërish në Rodeut, skena e fundit të Rodeut, në fakt dominohet nga mesajë që a jep për mes tufës se Shkopive, që duke u bërë tupë së bashku, nuk mund të së vendot. Dhe kështë amaneti që, së thuash,
sipas Felinsëve Sonadeu i la pasardhë dhe shqiptarë. Dhe në fakt, zgjimi kombëtar shqiptarëve, pra zgjimi si metaforë, do thoshte një masë të madhe për Felinsët kujtimi dhe zbatimi i këtij amaneti që la Sonadeu, që ka varë gjithë të gjithë si vllazën i një besë shtërgonju të vasë së pashës, e deri të gvajzit që hapin himnin dhe femër të përbashkuar të Azrenit. Në vitin 1160, Fanoli, një nga biografit e parë të Sonadeut, në kohën moderne, dhe një nga biografit e parë shqiptar të Sonadeut, duke kujtuar me vatrenës vërmëtërin e vetë Nolit në kohën e Lindjes, thot që problemi i ti 500 vjetë më parë ishte pikërisht një të problem që kishim edhe ne në rrëlindje shqiptare. Sigurisht që përveç bashkimit, përveç njërisë, përveç përvajsisë kombëtare, përmes figurës, përmes mikit të Sonadeut, rrëlindja ka përcjellë dhe kuptimet të tjera politike. Po ata ka ishen periferik dhe në funksion të ide se bashkimit të shqiptarve për arritjen e përvajsisë. Kështu dhe shkrimet e rrëlindjeve gjenë argumentin se Sonadeu shpëtoi Evropën e Krishterë nga pushtimi turk. Por, në shumicën e herës, ky argument përmendet si një lloj kujtese, një lloj borxhi të Evropës në thojza, që për të kthyer shqiptarëve, pra për të përkrahur shqiptarët në oratën e tyre për të shkëputur nga Perandoria Osmane. Tek shkrimet e rrëlindjeve që krijuan frymën kombëtare të shqiptarët, motivi fetar i luftës së Sonadeut është thuajse përjashtuar nga miti që ata krijuan për Sonadeut, sepse patjetër që nëse do theksohej, do kishte një rol përçarës të shqiptarët, dhe do mbinte ndesh kuptimit kryesor të mitit të Sonadeut. Dhe kishte për ta zhbërë fare të mit, si mit politik flas. Dhe gjatë përpjekjeve të kombit shqiptar për liri, bashkim e zhvillim, miti politik të Sonadeut, i shfaqur edhe te flamurit, te emblemat, te imazhet e tij të përhapur kudo, ka qenë frymëzimi kryesor i gjithë pranuar dhe për të çdo ideologji, të çdo regjimi që ka kaluar shqiptarët gjatë shekullit të 20. Prandaj, sot, dhe më të mërte përfundoj, disa rovatje për të prezentuar ndryshe së rëbëm të shqiptarët, gjore se një kryshtar të vonuar, si një princ që me masakrën të muslimanëve të konvertuar musliman e vullos si pak me një pak gjaku adrimi e Shqipëris në Evropën e Krishterë, apo dhe si një general prajem të Senatus, e vetëm që nuk si dhe në asitëre në aspektin historik, por e gjendosin funksionin kryesor të mikit politik, që është pranuar dhe njërë nga Shqiptare, dhe që ne sot po e përkujtojmë në ditën e 5-vjetës Shqiptare të legjës. Ju faleminderit. Falënderit shumë, Venis. Puna ime, ose përvoja ime për i gazetarit, sonë të mdha dhe këtë rolin e moderatorit. Në fakt, jam këtë sonë edhe për të thonë 2-3 fjallë për vjeturën e kuvendit Lezhës dhe si një asistent për departamentit të historisë dhe antropologjisë Universitetit të Prishtinës. Me që është shkruar atë shumë për Skënderbeun, është shumë vështirë të thuhet diçka origjinale për të. Me zda të mendova që sonde të shkëpus një tezë prej temësime të doktoraturës dhe të thë me pak fjallë sonde këtu. Në vitin 1992, një vit para së të deste, semiotikoni i mirë njohur rus Juri Lotman bëtoj vebrën e ti të fundit që titulohet Kultura dhe shpërthimi apo ekskludimi, që është një propozim i ti në metodologjin e historisë për një lexim semiotik të metodologjisë veçanërisht të historisë kulturës. Te ky tekst ai thotë që ka një prirje të historianëve që atëherë kur flasin për historinë të paparashikueshmen ta konsiderojnë si të pashmangshmen. Ai thotë që një proces nxjet një ndërthurje koklavitur e ngjarjeve shkakcisht të kullëzuara e trasishme, cilat quen histori, bëhen objekt për shkrimis së pari i bashkozve, në rrasën e Skënderbeut do të njëm për Marin Baletin, dhe më pas i historianve. Si pas Lotmanit, vështrimi i historianit
është një proces dytësor i transformimit, thotaj, retrospektiv, me që historioni kundron mbi ngjarjet me vështrim të drejtuar nga e tashmja në të shkuarën. Ky vështrim, për vetë natyrën e vetë, sipas Lotmanit, e transformon objektin e përshkrimit. Ideja qëndrore e Lotmanit te ky tekst është që ai thotë që kurba e historisë gjithmonë ka një drejtim si tush të caktuar, që neve që provojmë të lexojmë historinë na bën besojmë sikur ajo që ka ngjarë ka qenë e pashmangshme dhe nuk ka pasur mundësi të tjera. Dhe kjo, thot me një dozë kriticizmi Lotmani, bën që historiant historinë ta rrëfejnë shpeshherë si diçka të pashmangshme, pa marrë në shqyrtim opsionet e tjera të mundshme. Mirë po, vren Lotmani që nga njëherë kurba e historisë, pikrisht atër kur duket sikur është e pandryshueshme dhe është krejtësisht e parashikueshme, kur po lëviz le themi nga pika A drejt pikës B, qëllon që krejt papritur dhe në mënyrë të paparashikueshme përjeton një shpërthim, një eksplodim. Këtë tezë të Lotmanit unë jam munduar ta aplikoj në temën time të doktoratës, që ka të bëjë me identitetin e arbërve dhe që për metodologji merë hermeneutikën si tërsi të teorive të interpretimit të vazhdueshëm dhe kurfundor të tekstit dhe semiotikën si teori e interpretimit në përgjithësi të sistemeve shenjore përfshirë atyre që shkojnë për te gjuhës. Në këtë sens mund lexohet edhe historia e Skënderbeut në shekullin e 15 kur ai jetoi, për Andrija Osmanit po përparonte edhe duke se ishte i pandalshëm invazioni për Andrijës Osmane drejt Evropës, dhe pikrisht kur kurba e historisë duke se ishte shumë e qartë, pra që për Andrijës Osmane po përparonte drejt përëndimit, kujtojmë që qëllimi një prej sultanëve me cilë të përballë Skënderbeu Sultan Mehmet i dytë Fatiu ishte pikrisht pushtimi i Romës, le të themi Romës së parë, sidomos pasi pushtoi Romën e dytë Konstantinopolin, pikrisht atër kur duke që ishte e pashmangshme dhe krejtësisht e parashikueshme kurba e historisë, në këtë rast lëvizja, invazioni i Osmanëve drejt Evropës, nxjet me termat e semiotikës së Lotmanit, nxjet një shpërthim, një eksplodim. Ky shpërthim është pikrisht qëndresa e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Në këtë kontekst, unë e kam quajtur Skënderbeu një shpërthim formësus i identitetit shqiptar, një prej kapitujve të tezësime të doktoratës, Skënderbeu një shpërthim formësus i identitetit shqiptar. Kjo për shkak se ky shpërthim, ky bum, ky eksplodim, që është rezistenca 25 vjeçare e Skënderbeut karshi invazionit Osman, është diçka tipike prej aty në rasteve që i përmend në histori Lotmani, pra kur kurba historisë që duket që është e pashmangshme dhe krejt e parashikueshme në mënyrë të paparashikueshme ndrën drejtim. Dhe kam quajtur një shpërthim formësues identitetit shqiptar për shkak se prej shekullit, prej mesit të shekullit të 15, atëherë kur arrin kulmin e vet le të themi Skënderbeu e tutje, emri i tij kthehet në një lloj sinonimi për identitetin arbënor dhe më pas për ato shqiptar. Në gjitha burime dokumentare të mesjet të zvonët modernitetit të hershëm, si dhe mësat e rëkurfitet në terma më general për shqiptarët, Skënderbeu në shfaqet shpesher jo thjesht si një kryehero i këti poblit vogël të Balkanit përëndimor, po shpesher si një loj sinonimi për vetë identitetin shqiptar. Profesor Enes e ka marrë në shqyrtim shpesher mandej përdorimin e figurës e Skënderbeut edhe gjatë periudës e levizis nacionalistët shekullit në 19 prej rilindasve shqiptar, dhe kjo vetëm sa e përforcon këtë loj roli që ka pas figura Skënderbeut në formësimin identitar të shqiptarve. Ndërkohë, mlëni që për fund t'i do fjallën kryetarit të levizjes vetëvendosje, ish kryeministrit të Republikës të Kosovës dhe kryeministrit në ardhje, zotrit Albin Kurti, që ka i parapriu bestlirjes dhe mësimet e saj sot, është titulli i tekstit që ai do të na paraqisë. Zotri Kurti, ju lutem. Faleminderit shumë i nderuari zotri Durim Abdullahu, i nderuari profesor Tom Gjufi, profesor Hasan Bello, profesor Enes Ustarova, e nderuara zonja Albulena Haxhiu, i nderuari zotri Avni Dehari, i nderuari Elias Shehu,
të nderuar qytetarë të cilët po na ndiqni live përmes Facebook-ut. Mirëmbrëma të gjithëve dhe kam nderin e ndjehemi privilegjuar që ndodhem në këtë diskutim me këtë panel të rëndësishëm në një datë përvjetorit të një ngjarje që s'ka si se tjetër veç se më rëndësishmja në historinë e kombit shqiptar sa i përket kombit ton e njëkohësisht edhe bashkimit kombëtar që gjen pikrisht origjinën e vet tek kuvendi apo beslidhja e Lezhës. Çdo ngjarje historike e ka historikun e vet, cili e mundëson dhe e kushtëzon atë botë, përveç se e shpjegon apo e përshkruan më pas. Andaj, prapavija historike dhe situata politike para kuvendit të Lezhës, sigurisht që është te e të rëndësishme për ta kuptuar këtë kuvend e njëkohësisht për të nxjerrë mësimet për të sotme. Deri në çerekun e fundit të shekullit 14, Republika e Venedikut ishte mjaftuar me sigurimin e interesave të saj ekonomiko-tregtar, pa u angazhuar drejt për drejtë në Shqipëri, edhe kur për një gjë të tillë pati ftesa nga feudal grupe e bashkësisë shqiptare. Situata e re e krijuar pas betejës Fushë-Kosovës apo Fushë-Dardanisë, më sakt në vitin 1389, kur ushtrive osmane ju hap rruga drejt viseve bregdetare shqiptare me monopol Venedikas, e bëri të domosdoshme për Venedikun shtënjën e dorë të qendrave kryesore bregdetare për të shmangur daljen e det të osmanëve dhe që rrjedhimisht të bllokojnë qarkullimin përmes trafikut detar të osmanëve përmes e përgjatë brigjeve shqiptare. Sundimtarët shqiptar, të cilët tashmë ishin të rrezikuar nga sulmet osmane dhe ishin në pamundësi që të luftonin ato suksesshëm, ishin më të gatshëm të lëshonin tokat e tyre me kushte të favorshme për Venedikas. Në vitin 1393, vëllezrit Progon dhe Tanush Dugagjini ja kaluan Venedikut kështjellën e tyre të Lezhës. Në vitin 1393, pra sërish, Osmanët pushtuan përkohësisht Shkodrën, Ulqinin, Krujën dhe i mbajtën për dy vite deri në 1395. E në 1395, Balshajt ja kishin kaluar Venedikut qytetet e Ulqinit, Tivarit dhe Budrës. Megjithse prania venedikase shihej si alternativë kundrejt pushtimit osman, ajo u shoqërua me pakënaqësi në mesin e popullatës vendase shqiptare. Kryengritjet kundër venedikasve ngjajnë në vitet 1399, 1405, 1410 dhe 1418-1419. Në vitin 1417, Osmanët pushtuan Vlorën dhe Kaninën, për të cilën qytet venedikasit kishin pretendim. Gjatë viteve 1415-1418, Osmanët pushtuan Krujën, Vlorën, Beratën e Gjirokastrës. Në vitin 1433, kur venecianët kishin nënshkruar njërën nga disa marrëveshje të paqes me Osmanët, i sugjeronin varësve të tyre në Shqipëri që të shkëpusin marrëdhëniet e bashkëpunimit me shqiptarët në mënyrë që të mirëmbajnë marrëveshjen e tyre me Osmanët dhe Stefan Lazarevic. Osmanët vendosën sistemin feudal ushtarak të timareve si formë të administrimit në toka shqiptare, e gjatë viteve 30 shekullit 15, Skënderbeu ishte spahi i disa fshatrave për rreth Krujës dhe subashi Krujës, më vonë në këtë post u zëvendësua me Zaganos Beu. Në fund të viteve 30, Skënderbeu ja sigurojë vetit qytetarinë e Venedikut, përderisa ishte akoma në shërbim të perandorisë osmane. Më pas, në vitin 1422, Janos Shunjadi i poshtë trupat osmane në Ballkanin Qendror. Një vit më vonë, 1423, Gjergj Araniti sulmoi forcat osmane në zotërimet e tij dhe i dëboi nga krahina e Shqipërisë Qendrore. Fushata e gjatë e hungarezve kundër osmanëve
fillojnë të tort vitit 1423 dhe zgjati dheri në fillim të vitit 1424. Ata rrinën të futëshin dheri në teritorit shqiptare, ku e kanë gjithë në bështetjen e vendasve për të luftuar kunder Osman. 28 nëntor 1423, Skënderbeun poshti garnizonin Osman në Kruj dhe qliroi kështjellën e Krujës, aty u ngrit flamuri i kastriotëve. E tre muaj më vonë, saksisht me 2 mars 1424, pra 577 vjet më parë, mbahet kuvendi i Lezhës dhe bëhet beslidhja armonore. Beslidhja e Lezhës, që e kujtojmë sot, shënon një pik transishme në trashëgiminë historike të shqiptarëve të mesjetës, dhe çfarëdo mohimi ose injorimi i kësaj ngjarje ndërlidhet me një kompleks më të thellë politik që në esencia mohon shqiptarve një trashëgimi historike mesjetare dhe synon të marginalizoj ata si një popull me hyrje të vonë në historinë evropiane. Debatet banale do të thosha nacionaliste fqinje që tentojnë ta përvetësojnë figurën e Skënderbeut përbrenda një identiteti statik, kombëtar dhe fetar, paraqiten si shtigje për të ushtruar trysni kolonialiste ndaj identitetit shqiptar aktual, të cilin e fusin brenda kornizave të të prapambetit, si paragjykim a priori mbi këtë identitet. Debati i atil mbon në thelb një çësje rasiste, ku mohimi i një trashëgimie historike relativisht tipike për Evropën mesjetare dhe Ballkanin mesjetar në veçanti, ofrohet si argument për të dëbuar edhe më tej pjesëmarrjen e shqiptarëve nga një trashëgimi e përbashkët e kësaj periudhe dhe në procese sipër duke i thajsuar edhe më tepër ata. Ngjarjet e kësaj periudhe nuk duhet të mbulohen me petkun e romanticizmit kalorsiak dhe kontributet historiografike që ikin nga kjo çësje janë relevant. Me gjithë këtë, duhet pasur parasysh se debatet e tilla shpeshherë kanë synim se humbin thelbin e luftës së Skënderbeut dhe fisnikëve të tjerë shqiptar kundër perandorisë osmane dhe në procese sipër të delegjitimojnë luftën e tyre për çlirim, çështje që Orvatit të ilustroj shqiptarët si bashkëpjesëmarrës në luftën kundër identitetit evropian perëndimor dhe thjesht zon problematikën në një interpretim fëmiror për mendimin tim të historisë së qytetërimeve botërore brenda binomit të Oksidentit të përndritur e të Orientit të prapambetur. Unë jam një lexues si të tjerët historisë, por besoj që historia dhe mënyrat e rrëfimit të saj janë me jo më pak vlerë se lëndat që transmetohen. Por secili prej nesh është edhe lexues i ndryshëm. Mund të ketë fare mirë shumë historian, sepse ekzistojnë shumë zeje të kuptimit dhe shumë shije të leximit. Ka metodë, ka rrymë, ka stil, ka ritëm në një rrëfim historie. Ajo që shpesh më shqetëson është fakti i zyrtarizimit të shpejt të historisë. Në vend të unanimizimit që duhet të përmbahet në subjektivitetin e shkrimtarit të historisë, ne kemi jetuar shpesh me unitetin e qëndrimit zyrtar. Ose, le ta them këtë pak më ndryshe, në vend që të shohim koherencë brenda rrëfimit historianit, kemi parë soliditet të pasbërthyshëm në dogmë zyrtare. Gjë që ka sjellë që tek historianët ka më shumë gjasa të gjejmë dhe mos përputhet. Çoroditja pra e shkruesit të historisë i ka shërbyer zyrtarizimin e historisë. Në rastin e Skënderbeut, përshtypja ime është se ky standardizim ka sjellë mitizim. Dhe mitizimi e bën një figurë të panjohur, të jetë e njohur për keq dhe jo pjellore për semantikën politike të sarmës.
thua se na është dashur një Skënderbej i thjesht dhe i madh, por jo një Skënderbej kompleks dhe madhështor. Pra, një lloj tendence për një Skënderbej të thjesht të madh, e jo kompleks dhe madhështor. Bota e Skënderbejut kishte pashtu alianca dhe gjeopolitik, ndërkombëtar dhe marrëveshje, diplomaci dhe tregti, luftë dhe propaganda. Kishte në atë kohë institucione të lloj-llojshme por si sot që kemi. Institucione, feje, shteti, diplomacie, administrimi e kështu me radhë. Tash sot vedia për botën është pakrasimisht më e madhe. Lajmet shkojnë më shumë e më shpesh, por me gjitha do të thosha që kompleksiteti është pa i kohës së gjithë Kastriotës këmë. Kishtë edhe atëherë lindje dhe përëndim për si sot. Me të dy emrat e ti, heroj unë komptar në sugjeron këtë horizontalin e veprimit gjeopolitik. Shqiptarët ishin si zakonisht mes të ardhmës e shkuarës, mes feve, madje edhe mes katolicizmit dhe ortodoksisë për brenda krishterizmit, pra mes dy pretendimeve të së vërtetës, njëri që vinte prej perëndimit që ishte perëndim, dhe tjetri që vinte prej lindjes që ngulmonte në të qenit perandori. Ky është dimensioni horizontal i veprimit të Gjergj Kastriotës Skënderbejut. E ai vertikal janë fqinjit. Andaj edhe njohja e denje figurës së heroit ton, duke i bërë të shkatha për mes metodës dhe rrymave të qëndrimet historianit të drejtanishme, mendoj që mund në shpalos intuita politike të pa përkrahur e pa zhvilluar e drejmëso. Besoj që duhet të ashtim disi që në shkollat e mesme, e duhet të ndjeta jo, që në shkollat e mesme, që e ka thënë Krenar Zeino, shpesh për Skënderbejun. Numri biografive për Gjergj Kastriotin Skënderbejun të shkruara nga do në botë, gjithandej epokave prej kuraj jetoj e veproj, është i krahasueshëm vetëm me numrin e biografive të Napoleonit. Pra, duhet të ndjehet që në shkollat e mesme se personazhi historik i Gjergj Kastriotit Skënderbejut është një ndryshore për historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare e diplomacisë, për historinë e mënyrës së jetesës dhe për atë të strategjive të luftës. Madhështia e një figure qëndron në madhështinë pra të kompleksitetit dhe jo në thjeshtësinë e unanimitetit. Në këtë kuptim, Skënderbeu sulmohet jo për shkak se ka elementet të brishtësisë në qenjen e tij historike, por përkundrazi për shkak të madhështisë së tij jo vetëm historike. Vetë Skënderbeu e dim që mbrin në një, le të themi, sfond rezistence, pra ai edhe rimer diçka. Mes llogarisë strategjike të kontekstit dhe raportit të forcave dhe le të themi finalitetit të një ekzistencë të përbashkët, ai duhet të marrë një vendim. Dimensioni vertikal i fqinjësisë dhe horizontal perëndim perandori, pra përsëri duhet të ketë një vendim për gjeopolitikat që implikohen. A përfshin gjeopolitika horizontale botërore atë vertikale rajonale të fqinjëve? Apo është e kundërta që e përcakton vektorin e veprimit, mes pushtuesit fqin, ekzistencial, edhe ati prandorak, duhe i bërë pashtu një farë logarie, kohësie, e përmase, edhe këtu ati duhe i përsëri që të marrë një vendim. Mes dijes shtetare që supozojnë mbretrit të drejtë hershme, apo dhe vetë prandoria otomane, aja ka pa tjetër një vizion në kohën e vetë për një konglomerat principatash që implikojnë një formë shtetimi, se kjo beslidhje është një formë shtetimi, apo do thosha kushtetimi, edhe këtu, pa tjetër, është dashur të merret një vendim. Në vend të
një shtet ndërtimit të tipit kom shtet, te beslidhja e lezhës ne du të kërkojmë kushtet të një reciprociteti, të një besje, që rjedh prej përkatsis në të njëtin fat që quen kom. Pra, unë me dëshiren e një lezusit historisë, mendoj që duhet që rëfimi një historioni të jetë edhe mbresa e ti stilistike mbi një semantik që e zbulën të shkuar. Pra, besoj se emeritojmë një Skënderbej që nuk është as unanimitet ideologjik dhe as akademik, por një personaj i gjallë, i së njëjtës botë në të shkuarën dhe të përkatësisë të ti, sepse është i yni me të tashme. Nëse shkruajmë histori, nuk duhet kemi frikë nga historia. Historia edhe na mbështjell, edhe na përshkon. Ajo është vetja jonë. Historia është kuptim dhe interpretim. Ne dhe çdo brez kemi të drejtë ta kuptojmë Gjergj Kastriotin Skënderbeun sipas gradës politike të kohës. Tash të kesh frikë nga historia do të kesh frikë nga vetja. Edhe njëherë nga pozitat e lexuesit të historisë, kam dëshirë të ndjej intuitat politike dhe ato sociofilozofike të thurën në përshkrimet historike dhe për beslidhjen ton që na duhet ta riaktualizojmë në këtë shekull, po e vë theksin tek ajo që thash që parë, se politikisht na nevojitet një Skënderbej që është kompleks e madhështor, shumë më tepër se i thjesht e i madh, e në këtë mënyrë i kontribuojmë edhe historisë, edhe ardhmërisë me politikën e hollë midis të dyja këtyre. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, zotëri Albin Kurti. Mu nuk mbetë gjë tjetër vetë se ta përmbyll këtë tribunë tonën. Faleminderit shumë, Ilias Sheu, profesor Pëllëmgjufi, profesor Hasan Bellos, zonja Albulena Agjiu, zotëri Avni Dohori dhe profesor Enis Sulsarova. Mi faleminderit shumë që ishit pjesë e kësaj tribune online të organizuar prej lëvizjes vetëvendosje. Shpresoj që do në vazhdimësi këto data të rëndësishme të historisë kombëve të shqiptarë, se tu është ngelin si edhe pik prerje të historisë, po dhe pik takime mes nesh. Ju falënderit shumë dhe njerë. Natën e mirë.